Qyteti me traditën më të hershme në Shqipëri për përdorimin e bicikletave i ka kushtuar një ditë të veçantë këtij mjeti që vazhdon të përdoret edhe sot e kësaj dite nga rreth 30% e banorëve të Shkodrës. Dita bicikletave, një veprimtari kjo e bashkisë dhe shoqatës Llodor, është pjesë e veprimtarive të javës europiane të lëvizshmërisë dhe synon vazhdimin e kësaj tradite që nis në Shkodër në vitin 1907. Mund themi që Shkodra në Shqipëri pikërisht shuhet për përdorimin e bicikletës. Ka një traditë disa vjeçare, nuk është diçka e re, por tradita duhet të mbahet, duhet të qohet për para dhe për këte pikrisht kërkohet edhe matje për vëmendje, pra ne në këtë ditë veçant ne kërkojmë që tërhekim vëmendjen e qytetarëve, vëmendjen e vetë drejtuesve të bashkisë, institucioneve të ndryshme, në mënyrë që të bashkëpunojnë, që qytetarët shkodranë të vizin dhe të përdorin sa më tepër mjetin e bicikletës. Në ditën e bicikletave merrnin pjesë edhe nxënës të shkollave të mesme të qytetit, të cilët vlerësojnë bicikletën si një mjet praktik, por edhe ekologjik të lëvizjes në qytet. Bicikletën fakt e kam mësuar gjysh ka mosha 6 vjeçë. E përdori vazhdimisht sepse është shumë praktike, shumë ekologjike, e shëndetshme për ne. Prandaj, unë bicikletën e përdori shpesh, më së shumti për të shkuar në shkollë. Është bërë një mjet i pandashëm sepse zgjohesh vonë, shkon më shpejt dhe i kryen gjithë punët tua me bicikletë. Dhe gjithashtu është më praktik për mjedisin. Pjesë e veprimtarive të sotme në ditën e bicikletave ishte dhe ekspozimi i disa punimeve nga studentët të arteve, punime këto të realizuara në shkollën verore të bicikletës. Sipas skulptorit Petrit Bilali, studentët me punimet e tyre synojnë të mbështesin këtë traditë të qytetit të bicikletave, si quhet prej vitesh qyteti i Shkodrës. Pjesëmarrëse ishin 15 studenta të degës arteve dhe të arkitekturës. Disa janë edhe që kanë marrë shkollën artista rishtas, cilët banën interpretimin e tyne se si bicikletë mund të kthehen në vepra artit. Dhe si finalizim, ne kishim ekspozimin e këtyre objekteve në formë artistike, në formë fanelash. Drejtuesi i shoqatës Llodor shprehet se institucionet duhet të bëjnë më shumë, jo vetëm për promovimin e traditës së lëvizjes me bicikleta, por edhe për të krijuar kushtet për këtë lëvizje në qytet. Përdorimi i bicikletës në qytetin e Shkodrës duhet të jetë në masë më të madhe, edhe për këtë kuptohet një angazhim më i madh edhe i institucioneve, të cilat të kanë në dorë, domethënë mundësinë për ta përshtatur edhe më shumë terrenin në mënyrë që t'i hapim më shumë lehtësi personave apo familje, apo individve të ndryshme të përdorin bicikletën. Ndryshe nga periudha para vitit 1991, kur në qytet kishte vetëm bicikleta, tashmë rrugët e Shkodrës janë mbushur me automjete që vështirësojnë dhe rrezikojnë lëvizjen e bicikletave në qytet. Edhe ato pak korsi që vitet e fundit u janë dedikuar bicikletave, rrallë gjendën të lira nga parkimi autoveturave. Ndaj qytetarët po kërkojnë më shumë hapësira për lëvizjen e tyre të lirë me bicikleta. Për Zërin e Amerikës, nga Shkodra, Pullumsulo.